u kthye e art nga Grand Slam-i Parisit, por duket se në vendin ton nuk është se ju bëhet vonë për t'i bërë një pritje meritore. Majlinda Kelmendi, trajneri Driton Kuka, Nora Akil Gjakova dhe Disria Krasniqi u rikthyen me mjaft sukses nga njëri ndër Grand Slam-et më të mëdha të judos. E në aeroportin e Prishtinës nuk ishte kur far organizimi për nder të tyre. Majlinda Kelmendi, fituesja medaljes së art në Paris, tregoi për rëndësinë e fitores, për mposhtjen për herë të gjashtë e Andrea Qitus, emocionet që kishte pas gares dhe pritjen as pak korrekte në aeroportin e Prishtinës. Majlinda foli edhe për injorimin që po i bëhet asaj nga Radio Televizioni i Kosovës. Para Grand Slam-it Parisit, krejt gjudistat fokusohen si më kun kampionati botës. Se kena cekë gjithmonë që është konkurenca shumë e fort, edhe vinë po thuaj se gjithë kampionat olimpik, kampionat botëror, vinë shumë medalista, edhe gara gjithmonë është shumë e fortë, se cila kategori është më e fortë se tjetra. Krejt në varë qysh ndihet njerit qatë ditë që garën, edhe në vitin 2013, kër e kom fitu Grand Slam-in, ka qenë mjaft lehtë, i kom fitu 5 lufta dhe që gjitha me i pën, do të thotë krejt luftat para kohë, po edhe kësaj rrëdhe ka shku gara mirë, po mendoj që për Rio është të shku krejt mirë, në përgjësi pregaditit për shkojnë mirë, edhe më gëzonë shumë fakti që vitin 2016 e kom njësë qysh është mas mire. Po qysh u kom të regu ma herë të në dy ditë para se më shku në garë, e kom lëndu shpinden edhe realisht nuk e kom ditë a kom e marë pjesë a ju. Edhe a ditë kur jëmë qunë me në gjestë, kom pas shumë dhimbje në shpinde dhe endës e disha apo du me marë pjesë ose ju. Gara është shumë e fort edhe një gabimi vogël të kushtën edhe thjesht kisha frikë më s'pe lëndoj shpinden ma shumë. Për me u lavdu, krejt kanë qefë. Kër ne bëjësjedhëm Kosovës medaljet mdoja, ju të gjithë po kanë kome artë. Nësë dhe mos televizioni shtetror, në gara tila gjudistat vinë kamerat me ta, vinë televizionet me ta, për deri sa neve asë këtu në aeroportin këtë alimin aprit, së pëdi që amë falë. Edhe trajneri Driton Kuka tregoj se qëfar do të thotë të triumfosh në Paris, që është edhe si test për lojrat olimpike. Kuka nuk harron t'i përmend edhe sukseset e garuesve të tjerë Kosovar. A i shprehet i shgënjur me pritjen, duke thënë se tashme janë mësuar me këtë gjë. Po Grand Slam-i Parisit është gara me fort, hiq kampionatin botërorë dhe lojrat olimpike, saj përket publicitetit edhe gjithasaj që karakterizon këtë garë, lirisht mund quhet gara me fort që zhvillohet në sportin e judos. Përfaqësimi i garuzve tonë ka qenë pothuajse në mënyrën më të mirë të mundshme, ndoshta ka pas mundësi Nora që të prezentohet pak më mirë, sepse rezultati nuk e ka paraqit ato që ka jo me të vërtet e ka meritu dhe që e ka tregu gjatë garave, ndërsa jashtëzakonshëm ka qenë edhe paraqitja Akil Gjakovës, i cili për herë të parë ka marrë pjesë në një kart të këtij niveli. Po zakonisht jemi mësuna me pas pritje të zbehta në Kosovë. Këto pritje të zbehta janë bo një farforme rutinë. Pas këthimit dhjetë mirë filli që vitin 2015, kur Majlinda ka qenë e lendume, atë zbrastiren e sajnë plëtni e kanë përmbush për tista tjerë. Distria Krasniqi është bo kampione botërore për juniore, po për këtë shumë pak është folë në përmedia. Televizioni ju në publiki qëli në fund të fundit edhe e ka obligim që tjetë ofër të arriturave. Po mendoj që ndoshta këto sukseset e gjudës pak e kanë lodhë spektrin institucional të sportit, sepse me të vërtet në këto 3-4 vitër kemi pas shumë medale, shumë suksese. Mirë po për ne është me rëndësi që ata që duhet të na përkrojnë dhe ata që duhet të vlerësojnë punën dhe sukseset, do të thotë popullu ynë me të vërtet janë shumë ofër ne shumë. Kjo është hera e tretë që Majlinda triumfon në Grand Slam-in e Parisit.